Aventura e një grupi turistësh në zonat e thella të Maliqit rrezikoi të përfundojë në tragjedi. Një grup turistësh të huaj kanë rrezikuar jetën e tyre duke tentuar të kalojnë në anën tjetër të lumit dhe vollë në afërsi të fshatit Plovisht. Ka qenë policia ajo që ka marrë fillimisht njoftimin e më pas shërbime zjarfikse të cilët kanë bërë të mundur shpëtimin e katër turistëve. Një makinë ku ndodheshin katër hungarez mbeti e bllokuar në mes të ujit në tentativë për të kaluar përmes lumit dhe vollë pranë fshatit Plovisht për shkak të thellësisë dhe prurjeve të shtuara pas rreshjeve të shiut. Ata ishin pjesë e një grupi prej 4 makinash me rreth 15 turistë që po eksploronin zonën. Makina e bllokuar në mes të lumit kryesonte karvanin, ndërsa mjetet e tjera nuk u futën ujë kur pan se bashkëudhëtarët u rrëmbyen nga lumi dhe po rrezikonin jetën. Ata kanë dhënë alarmin për ngjarjen, ndërsa ishin banorët e zonës që kanë njoftuar policinë. Forca zjarfikse të mbritura me shpejtësi në zonë fillimisht kanë lidhur mjetin me kavo në mënyrë që të mos rrezikojë nga prurjet e më pas evakuan 4 turistët e bllokuar brenda makinës. Mes tyre ishin edhe një grua dhe një i moshuar. Që shumë në rrezik, po ndryrja e shpejtë, nga ndryrja e shpejtë u bë mundu që të shtoheshin jeta e turistëve. Turistët mësohet se janë dërguar për kontroll mjekësor në qendrën shëndetësore të Maliqit, nga ku burime thonë se veç tronditjes dhe minutave të kaluara në mes të ujit me temperatura të ulta, nuk kanë dëmtime.